Pedagogja Iliriana Kuçana, e njohur edhe si mbështetja më e madhe protestave të studentëve të vitit 2018, është shprehur ditën e sotme se ndryshimi do të fillojë nga Durrësi, duke iu referuar rezultatit të zgjedhjeve të përgjithshme që do të zhvillohen në datën 25 prill. Aktivistja e njohur ka paralajmëruar se disa figura të rëndësishme të Partisë Socialiste të shpejti do t'i bashkohen kampit opozitar. Durrësakët meritojnë shumë, qytetaria durrësake meriton shumë. Unë jam bashkuar skuadrës së Partisë Demokratike për faktin sepse ka ardhur momenti që qytetarëve Durrësak t'ju kthehet digniteti, ka ardhur momenti një herë mirë të rinj Durrësak t'i shkëpusim nga bandat kriminale dhe nga njerëz të cilët janë shpallur nën grada nga Shtetet e Bashkuara të Amerike, pasi Amerika po themi është alati më i mirë dhe ne duhet jemi patjetër ne duhet ta vlerësojmë këtë fakt. Ka ardhur momenti jam bashkuar skuadrës dhe ftesës profesorit Ferdinand Xhaferi sepse bota akademike mund ta bëjë më të bukur Durrësin, mund ta bëjë më të bukur Shqipërinë dhe mund t'ju japi një vizion dhe një shpresë të rinjve, të cilët i kemi parë që çdo ditë po praktikojnë Shqipërinë, pasi nuk kanë motiv. Mendoj se qytetaria që tregon profesori dhe gjithë skuadra e Durrësit, pasi duhet themi që është një skuadër e jashtëzakonshme dhe unë mendoj që është skuadra e fitores, por po themi profesorin duke qenë se unë do të jem përkra profesorit në fushë në Durrës do ta mbështes profesor Ferdinand Xhaferin sepse mendoj që profesori ashtu siç quhet edhe profesori i hallëve po themi të qytetarëve durrësak do të jetë ai i cili do t'ju përgjigjet të rinjve dhe do të luftojë dhe do të bëjë avokatin për të rinj shqiptar ku ju e dini që fokusi im është kryesor të rinj. T'ju kthejmë shpresën të rinjve, t'ju kthejmë dinjitetin të rinjve, të kthejmë fokusin te arsimi dhe të punësimi të rinjve. Politologja Kuçana tregon se ka zgjedhur t'i bashkohet skuadrës së Partisë Demokratike, pasi ka ardhur momenti që qytetarëve durrësak t'i kthehet digniteti, duke bërë që të rinj të kenë mundësi ta ndërtojnë të ardhmen në vendin e tyre. Si unë vlerësoj shumë qytetarinë durrësake dhe qytetarët durrësak do ta dënojnë këtë band kriminale të strukturuar nëpërmjet votës. Ata janë të mençur. Thirrja ime sot shkon që të dalin të votojnë masivisht. Thirrje shpirtërore kjo, pasi është një drejtë qytetare për të, po themi, e cila kushtetuta, për kaq kohë sa ne nuk votojmë, nuk kemi as të drejtë, po themi, t'ju kërkojmë llogari atyre që na drejtojnë dhe na udhëheqin. Mendoj që ka ardhur momenti që Durrësi do t'i kthehet digniteti, ka ardhur momenti që durrësakët do ta dënojnë betonizimin, do ta dënojnë bandat, do të dënojnë krimin, do të dënojnë, po themi, digniteti i munguar i qytetit durrësak, pasi duhet të themi se është qytet, është qyteti kulturës, është qyteti njerëzve të mençur, është qyteti i cili me mençurinë e tyre dhe me heshtjen e tyre do ta dënojnë partinë, nuk mund ta quaj socialiste, se nuk është Partia Socialiste, pasi ne kemi bëjmë me një rilindje e cila po themi sot socialistët e vërtet, edhe socialistët e vërtet më besoni që shumë shpejt do të na bashkohen edhe ne për të na mbështetur në fushatën tonë.